Nga kjo kohë që ti ke munguar, ke pasur shumë zhvillime, i marrim me radhë gjithë ato pika që mund të diskutojmë në këtë hapësirë, por duhet të nisë pak me faktin që tashmë zyrtarisht grupi Gazmend Bardhi, ose më saktë vetë Gazmend Bardhi, është bashkuar me Berishën. Mbas protestës ai shkoi në rrugën Mustafa Zohiti, në rrugën e Shpresës, tek banesa e Sali Berishës. Çfarë është kjo, Albi? Atëherë, kjo është një lëvizje e pritshme, do të thoja unë, nga zoti Bardhi. Do të thënë vetëm një surprizë në këtë lëvizje të zotit Bardhi është se ai shkoi në rrugicën e Shpresës, fill mbas kthimit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do të thënë kjo është pjesa e veçantë, sepse po të kemi parasysh qëndrimet dhe flirtet e zotit Bardhi gjatë kësaj periudhe, Dhe me thënë, logika të shonë që do të kishtë një përfundim tjilë, që Zoti Bardhi, herët avon, do të bashkoj me Zotin Berisha. Atëherë, Zoti Bardhi e bën këtë lëvizje fill mbas kthimit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çfarë të bën të mendosh se Zoti Bardhi është gënjur në këtë vizit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo vizit nuk i ka përmbushur pritshmëritë e tij. Na, dhe kjo bëhet akoma më evidente, po të kemi parasysh takimet e zonjës Tabaku në departamentin Amerikan të shtetit. Dhe me thëmë, në qovë se të dy kanë qënë në departamentin e shtetit, zonja Tabaku doli me një foto me të dërguarin në shpizë së bardë për Balkanin për ëndimor zonjën Escobar dhe me ish ambasadorën Tiranë, ose shefin e ti tashme dhe temi zonjën Yuri Kim. Një mesaj, dhe me thëmë, në gjykimin tim, është një mesaj ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës e respektojnë qëndrimet e deputetëve të Partisë Demokratike, ama kufiri vazhdon të jetë ai që ka qenë gjithmonë, flirti me zotin Berisha. Dhe kjo lëvizje e zotit Bardhi. Ndjes, sepse është një gjë që më shë lidhe me Shëban, fakt është një diskutim që bëja pak më parë me kolegun Ardit Hoxha, gazetarin ton, Tyre News tu. Dhe me që jemi të Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe duke qenë se Blinken vjen Tiranë në 16. Është kjo skenari, Albi. Doja një përgjigje nga ty. Së Blinken zgjedh të drejtohet parlamentit. Mblidhet parlamenti sa anë si jashtëzakonshme. Çfarë ndodh sipas teje? Me opozitën? Do të thënë kjo është hipotezë. Jo, hipotezë. Është hipotezë. Çfarë mendon se mund ndodhë nëse Blinken vendosit të drejtohet parlamentit? Çfarë do bëjë opozita sipas teje? Sa është tezë interesante. Në gjykimin tim është shumë interesante, por nuk është realiste. Më thënë, zoti Blinken, duke pasur parasysh turbullirat në kuvendin e Shqipërisë, më thënë dhe ishte fare jashtë gjykimit. Nëse vendos, çfarë mendon që do bëjë opozita? Pa, nuk e di, më thënë, minimumeve, do të ishin prezent, do ruan një mirësjellje, nuk besoj që do të kishte surpriza tipit, nuk e di, flagadan edhe djegje letrash. Thimi kemi të bëjmë me numrin 2 për shtetet amerikane. Po. Okej, rikthehemi atë pse jo doja thjesht mendimin tonë për këtë tezë që po diskutonim. Tash është jo realiste. Unë nuk e përfituroj dot që në këtë situatë që ndodhet. Mund të jetë mesazh për të qetësuar parlamentin. Mund të jetë mesazh për të qetësuar parlamentin, Albi. Tilla mesazhe zakonisht diplomacia jep underground. Okej, rikthehemi drejt Bardhi. Atëherë, zoti Bardhi, zoti Gazmend Bardhi, në gjykimin tim, është historia e një juristi që nuk u bë dot politikan. Do të thënë, po të kemi parasysh lëvizjet e zotit Bardhi përgjatë të gjithë kësaj periudhe që nga ndarja e Partisë Demokratike, nga përjashtimi i zotit Berisha, që shkaktoi dhe çarjen e madhe në Partinë Demokratike dhe deri sot, po ti shikosh me vëmendje, të gjitha lëvizjet e zotit Bardhi janë kryesisht lëvizje juridike.